Valla boll mrazi, ma kemi vjeru. O, sabër ka dalë se se na qove pish. Sabër pak. Se veç me hun përpjet ju gratë e sodit jeni. Po, se a shumë gra ke pas ti, a? I gratë e sodit. O, kejt gratë që shpisha që ashtu. E, s'be pash zotin se shpirtit e huna, ka ardhë. S'po muaj Shpirtit e ma. huna, Po, shpirtit e huna, valla. valla të mirat ju kanë shu pish. Çfarë të mira më re, çfarë të mira më re, a unë është më kallëzu çfarë të mira, se shpirti do me m'dal, çfarë të mira. Se pshkaj të heki gru. Qysh ka jam të hek më re, a do të ne krejt senet mi bo non stop, a? Loj ato, fshi ato, këqyra nena, vnoj perdet, vnoj ato, a krejt senet unë do të mi bo, a veç unë jam nuse në këtë shtëpia, çka problemi? Po mirë, dhe tash ta i kina bo dërene këto. Qa, Po çfarë rene, more? Ujin e kina afru aty. O, ujin. Nevojtorja që Po, aty po, është, po, tash po, për para hec, more. kam 500 metra ki shku larg. Qysh ja? Po, Se për që ato unë kam u kone knaqi, 500 metra kom shku, ngat ma keni afru, jo mu. Oh, Sa zot ka ma. hekna na jem këty në herë. Po, s'jam unë si këty në herë, po, se fo. Pse unë do të mi bo këtë senat? Pse ajo tjetra nuk pi ban? Për çka? Për çka s'pi ban ajo tjetra? Edhe ajo shkreta bollo tu hek. Po shka të hek, më re, u my të dojnë të Pa ja, shëtit, më po e jo. madhi ajo, i po ka jo. fëmijët e vogël e. Allah hile, fëmijët e vogël, po hec po shallojnë se si ti si nana jote, njejt. Se e jotja më e mirë ke, a? Po, më ja jem, ja bile qështu nuk ban, nuk më trajton qështu. Ja, dhe për Sikur e të, valla, jotja. i shtane e 7 katune i ki shu pesh. Kush nona jem, a? Jo vëlla nana Ja, jote më si ka qu 10 katune se. Ja, se asi soj një dyjat. Ja, vëlla, këshyre sojnë tanë, këshyre farën tonë. Ja, fara ju, valla e mirë është, valla ne i natë përmend 7 katune. Fare fliqt, valla. E flisht? Po. Valla i zdi kam ra hise dhe ti se qatë babën tanë hiq se kanë livdu për burr të mirë. E babën tanë ta kanë livdu shumë, valla. So ka që vetu i nguc gratë e huja. Kush bre? Baba jema? Pa i jem vete bre ti! Pum! Se sozë e kam. E prallë! Jam. Eh. Fyt, a këtu kjeti, e? A u do dhe? Oj, kunat, çka u ba, moj? Koqa, a je mirë? Po, mirë. Vallaj, ku pjo njët e po tire posh, edhe agronin dol të bërtit, ata inja, pak. Vallaj, edhe ti e qu pish. Po, se edhe ty mangit po ata, valla. Po, pse po fol, me nuse? Pse po fol? Mos fol, me i burrit s'ban mja këty, që qështo ta kërsat e s'ki shka ban. Oh, maj samar, maj samar. Normal se. E mirë se se pas një thyj kryt, ti Po, pas po. një gjuhë tanët. Po Marife. valla ti rrën dhëmë tane aty. Mos del me bo kur gjo. Tani normal që ma hene. Më rreje. Ti punë të tua me jeti bo, vjera na ka danë vakt, mu të mija ty tuat. Po çfarë punë më jetu bo ti? Punë të mija, mogjën, Cilat punë më- baqin që të Çfarë pi magje bëj. më jetu bo ti? Kallzëm ti Kur kur je buk kon te pitije nuk lopa. hajna, Kur buk pitije nuk hajna. Kush më san? Kur, Mo, kur, më se hiç ta ze kur. frymën, ta ze. Kur buk pitije, pse çka ke bo më ti? Gjë, Çka shke ke ti bo? bëj. Po heq veç në sobë tane rrën që aty. Kur s'del pi asaj sobe. Unë nuk kam faj që ti ki Klloq burrin dhe e me ra. trend. E të vërtet. Unë Jo ta sa kem i shili trend heq gojën. valla, heq sa i trend. Sa ke pa, Se e ke një ni. shuplak shka, kur gjo s'është një E shuplak. ke ni temin Se të ta jep bërtit. sa menon që unë e prishi martesën për një shuplaka, kur? Valla, Po më sheli gojën, Kur? pra. Mos më kallëzo ti mua me mshil gojën Për një zemra, punë të mos me tua. mshil. Apo shkon këshyri punë të tua se s'ki nevojë me marrë Unë këtë të me mija nejt. ti kom kry. Ani shka erdhe qëto? Po në shtëpi temu jam. Po pse erdhe qëto? E ku më shku? Ani që po qona am pra. Ku po shkon moj? Ajtë more. Rri moj, rri. Rri moj. As po takon, apo? Valla, jam mërzit bash, jam mërzit për Valbonën. Se di be, shka vanuna ta asin si shpesh asin, po. Kur farë gjenë si shikon, mos me prunë heq. Po I ku, po unë 3 mujë do këtë pa orë. Po, Po ku me ardho baba, ja së shtat burra, krejt punë vetë i kryn, s'nalet. Po e ka bre një konat. Ai non, ma mirë mos me pas atë kunat, copa u banën. Po aty u kënë s'u pe dojna? Po nashta edhe tu u kënë s'u pe dojnë, diçka kanë që ju ka hi fitili. Pa e mas hene për e llafat grave, se ku me ditë që kanë, a i kanë kry punë të veta, a kanë hala punë me krye, po e bie edhe ata kanë fusha, kanë male, kanë me, Unë tash s'po di ku ja ka dhonë kjo farë pune, po... Po, kanë, Edhe kanë. mu s'po më doket fort e hijshme që tre muj miki, mos më ta pru robën në deta, Po, dhe na me Po, pore po, se kena shit. nuk e di. Ej. Jo, jo, s'u më vjen se 100 punë. Hajde, bebi. Ma basha bebi, faleminderit. Mue, mu ka dok miki mirë. Mëre, kur gjësish? Po, tash, nëse nuk kena ni që e ka ngu qikën, atë i ka ra qikës, na nuk mujna me thonë kurgjë se s'i dim kurgjë. Po une nuk e di ju që keni punë, se I kisha ngjit nesër kuart, i kisha shku, i kisha marrë. Dhe nesër jo. Po që tash, me qika shko. Ja, ja, me qika, jo, unë e shkaj vetë. Unë e kisha thonë me prit ma mirë në shpi, se nuk u Po kanë që tre muj diçka nuk janë të pru, ata, më koni kishin pru. Për shka jeni tu bë muhabet e nonë? Për Valbonën e bi, s'o konë që tre muj. Po, mos u ngutni se nashta e binë vetë. Ata punët e verës i kanë kry, që tash s'kanë punë. Po prit një muje, prit dy muje, tre u banën. E diçka ka e qikë. I del tymi, e morë Sikur mos me pos babë. Po hajde nashti s'kish mujt me ardhë me net. Ai burrë 4-5 det me grue, po bjere ti te shpia. Hin pije një kafe, ha një drekë, edhe me ken vallaj pak vonë, po i kena pas do punë, hajde pak me met një farë nere. Po dhe po na po kena qef që mos me ja zonë udhën, se nashta hajtë se pe binë, hajtë se pe binë për që ato. Edhe s'kum që krye hiç. Na ka marrë malli që tre muje, ej. Qërëm edhe na pak fajt e kena. Po dhe po. Edhe ti, edhe të dyja, të dyja. Pse, hajde une me, me tuke, me livadhe, me ketë, ti ju këndish me thonë të njeri, hajde, shkojna pak te qika rrimë, po edhe ty e heq, pyles, Jo, sikur me qita ej, qikë Bob. në bërllog. Jo mër bo, po për deriso se bim veç ka me shku në aty. Mu më ka shku menja, po thesha po më thuën, shka del ti përpara meje ka dal, unë po shkoj. Ndo punë ti i ki dane, unë i kam dane. Se, se lon, jo, Se kur gje puna te evladi, na të dy të kemi evlad, edhe ti edhe unë. nuk, nuk ban kështu me lon, do të me ardhë, me ditë se ku e ko venin, e reni është ashtu është. Ata s'po dishin as ren, as kurgjo. Oj nonë, hajtë se shpjen e huj nuk e den kërkush. Nashta jon kanë tollovit punë. Po i bi të lëvete që tre muj dita, Jo, jo, motër, këto është puna tjetër sen po e marrë me vesh, se tre Të muj të me kofi kalu jo Stefan, ko mos se se pini. marrë. po i vëlla s'po m'pijet as kafje heq. A pe pe benon? Ja, vallaj nonë s'moj. Po si mos pijet me zor mos e pe. Se e mërzit për atë qik shumë. Une do dali nesër është pazar. Edhe do dali, se paro edhe ata në pazar dikush, set për tyne. Nashtë zatet në ndikon, e ty tha ma janë brata me gjalla, kanë deka, se me se... Veç me qu një tatar, këtu në sa ishin tatarit, qështu, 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 shko të filon miki, qaja që të fjallë. Po me a qu tatarin, pa di që u bon, shka u maru, na s'po di mas, Jo, jo, që, që me shkojna na. mas mirë të është. Mas miti shkojna na, edhe ku mordh me morë. Jo, fill me ardhë me po. Qërëm gru, po pres me edhe qëtë javë. Që se binë edhe në qëtë javë, që s'vjet që i kanë qëtë javë, në atë javë qëmi shkojna. Edhe unë jam me bobën, ma mirë me prit. Edhe Kena që t'japë, prit po deri tash, po presim Po edhe tre, një javë. katër muj po boni, bi. Po le të bonoj non, kur vjen e marrë me vesh ka puna, qa diçka keq, e nol me motrën krejt edhe kryet kjo mesele. Aja pa na ka zonë diçka që tre muj, mua diçka të më ka pak, po më bjen diçy si në kryje, pse aja që i kur ma shumë se dy javë, një muj, ja e na shku e kena marrë, ja e kanë prun, O boba, ja s'nolet kur, edhe punë të burrave ja kryn krejt. po po bebi, po na pedina që në katon, edhe ju të punu, punë të Po bre katonit. bob, në katon, po, një Te njere druni, s'u një kryn krejt Te punë. lupa, te. te viqi, te pula, unë e pe shoh që këtë punë ti në t'i kryu. Po, po, edhe aja ka punë të veta, ajo. Valla bo punë të veta, po, po shpia me një njeri nuk mahet. Si mos punojnë kejt ka pak, kurgjo s'kanë me qitë dritë. Pa qërë bre bi, nuk janë, a po sheh, pes gishta janë, asnjë s'ë njëjtë. Dikush është punëtor, Po, po. dikush është Demel. demel, s'ja do punën. Ashtu që ajo kom një, po qatë kunatën e vetë nuk ka fort, si bje fort zhgedhës, po Jo, bre, baba, jo. mua e punë shumë interesant se unë e të mikjes përzina, hiq. Po nën, po nën për veti, s'po nën, s'po nën për veti, s'kam, e ka burrin e vet, i kam... Unë e kum ni që edhe kunata vetë pi bën kogjo zullum. Le që ato që që. Faleminderit. Pas bo mirë, babë. Qyshtja mërmenja, Po, vi, faleminderit. po, po, edhe që t'jape pritmi. Që s'vje qika, na qoh me shkuj. Edhe kem me marrë vesh, veç një hesë të shën, qehri qikën, unë e Mëre, di me hiç po nëherë bujna fjallë edhe hajt. që dishka ka kjo qikë. Se, tre muj, e u konë mik i mirë, ty be ka orë shpesh, çdo muj, çdo dy javë, ja i na shku, ja kena ardhë, Aj, bob, mu konë mik i mirë, tre muj e bjen qikën këto. Inshallah e mroma me hajr. Inshallah. O, hajde, no. A mute. Qysh, hajde, hajde. Prej kurit kum çu kone, s'ki faj, që që tre sahat të qitë flina, qova me marrë harqin? O, moj non. Ulu, ulu, se shka kish bo vakit. A s'pe nin piska më na. Jo, unë po një diçka, po, po ty të ku Erdha me qova. marrë mazën. Po? Te dera, dul agroni, era pa plasi derën, tha shka u bo. Shka dreqi patën? Me Valbonën copaj, no, që, i spot filxhani, i kishin gjumë me gjizve, me filxhana, se shka ishin tranu. Bërtit ke ajo, e kish rre edhe kë. Oh, E unë i thash qysh, me thash ata ini, a një thash shka, tha, për një shuplakun e s'prishna, Vallaj, në ti e din, edhe ti vetë më ke thonë, po dhe nana jem, të vëgjoja rrejën, s'rrejet gruja. Ajo Ja. bërtit, edhe mu shka s'më tha, po haj thash se o nervoz. Ishin kap për punë të shtëpisë. Aj, në ti na i ke do punë, punë e mia, punë e saj, na na kesh të qitë fli me ty. Po. Ja, tha, kur ke bo, tha ti buk? Kur, tha, ngoj, tha, s'ka buka jote. I shkon Kur të më si bërtit, të raft, anku. ama kur më si raft. Nuk e di Ja. për tima asaj, na. Unë i thash, me burr nuk shtyhet. Unë të të im të mësu për të mirë. Kishe po më gënë. Thash zbën. Ti e ajo sarë të folsh, ai normal që kom ata. I thash burrë em kur s'më bërtet, as nuk ma hin, se ngoj. Ai shka thot, unë e msheli. Ai e bërti me bërti, ma i bëm mirë se s'ma hini edhe mu, kjo qash i shtranu. Po i vallahi, Dul. aja paska kujtu si të babaj vetë të nëna vetë që ban. Vallaj, piskam aty në vike marë. Thash ta, këshia këto katën, ti e di qysh A folin. mjera unë për na E fokën e bërtet. djalit tem. Jo i kishin rrotullu krejt, e drejtova pak e ndreqa, se Po, me dhe? filxhana, me krejt ashtu që se kanë të kryt. E qysh paska kujtu aja më bazoj shpije pitoshtit, a? Puna për që ata ke kum do punën, edhe si cila e këqyni punën e juj. A e shkon të kajt, tash hajt e marrë me të mirë, që ata o habita dhe moza që e kur, me. kur më s'knuft. Ja për ata në më dhim që, jo, po është që u vonove shumë, Më boni për pes pare, më edhe mu shka s'më tha, s'la gja pa më thonë. s'ka faj, s'ka faj, mos i ka qëllu në djalin A di tem. që më tha, po rretha në supë, më shilë të në ditën e gata, kur, tha sen s'poshtu prek me dorë. Thash, pse më i po thu, thash një dhe punë na i ka do. Thash, unë jem te mogja, te baqia, te që të sene, kur tha, buk s'ke bo. Ah, kur më zboft aja, për veti më zboft, se për neve se ka qare pa bo qysh t'i thojmë na. A nuk e di. Ku unë. ata shaja? Doli prapa plasi me dyre, me krejt, ai masi s'më për fullitje dhe mu me ta bashk. S'ka faj, s'ka faj, mësi na ka ra hise, po veç dy fjalë kam ja një djalit tem. Më s'kujton që luna aja si moca me mi. Se aja s'ka ardhë këtu më na komandu e më bë domaqen. Vallaj nan ti fali, mu nuk kom gaj. Ty ti es fjala, ti e domaqini, unë Po qysh jo, po valla- ngojën e ngon edhe ajo. Jo valla duhet me ngu edhe ty e neve krejtve me na ngu, se aja s'ka ardhën. Veç për, për kryt e vet e për trunin e vet, po me ka krejt. Po ti, qu menjëherë shko thirre në të vjen të shoh që tu. Po. Se një me mbohet aja carë këtu. Menjëherë. Subhanallah, o Zot mos na provo, çka na provoj me, me, me to. Allah kërkujna mos ja qit robin e keq, robin e shtirë. Se një me i kallëzoj sa të më vjen këtu. E zoti, hajde, bo, bo. Na ka bo këto furra më dhe ma keq. Hajde po dolëm sot, hajde po dolëm nesër. Po pa djava. Qëto kur e le, punë të zgjon dhe këtë bon bashkë. A konë veni ma herët, ju shkë pas shku në malë. Edhe i kishmi kry punë ma herët, drum kishmi bo që qëtaj. Buro, buro në të bo drum. Shka bën? Hajde vëllo. O, a u lodhe, vlla. A vëllo, më lodhë ka pak, po. Edhe ka majtë të pak majtë. Vëlla edhe vëllo po, veç, veç. Dimër o vëllo, s'ka, s'ka që më kondrësh. Dimër e ka që tonë. Osht pak mirë, bje shi, bje Po, po, burë. po, po, herët e kapi edhe dimri si vjetë. Valla po, po. Ish po, hakare që të dhash ta pastroj pak se vallaj që. Ja, s'ki faj, valla. Edhe në që atëherë ka fundi verës, edhe unë e pa ta kape, pa ta fshije, Po pa ta t'ja, pse? pashlajs mirë këto. Sa hora po bëhet. Ja, ja, sa hora, valla. Po shapas këtë diçka s'ko këshën tonë. Diçka për shoh që nuk ke për të mirë. Ja, ja, s'janë as në qera, as në zemër, hiç krejt. Se valla shoh bo, shoh sa kris. Të lujtë të membe, qysh be vlla, se dy vjetë martesë. Po. Ajte po grun të ente. Se be bo mirë këna u ta Ja, sa të kjo bëke. pi gujës ishte flesht, vlla. Shumë e flesht. O valla, ti gojës këtë groqa qështo. Ato i s'nolën. Qështo e kanë zanat, folën, folën, pa e qyve, a pjo shitet fjala? Po, ju- po ju shitet, po pe hapin gujën, asi të pa. Po, po, be, vlla, po, po. Edhe Uri, izmeti s'ka me s'un bo, pe s'ki bajnë shka që me bo. dohot. Mare, apet izmetin janë dy që ato, një, një më nona ka pak. Po ti thoj që, që të gojmë janë nolë, valla jo problem. Ja, o Po, djo. prish, o prish dioja. E moj men, bo parametlia, pa tonë, tha, nga ve e vla, tha, qëllov tha gruja mirë, tha të bën shpi. Bonë tha qëllov tha gruja, shejtan, fore qetë. Fare të qetë, vallahi. Vallahi boll bab të meshëm kena pas. Valla i rahmetlia u konë, ka pasia veni. Vallahi e ka pas veni. Valla ve kush kena për oda, qështu? Aj, gjithmonë u da kanë aty në kryet venit, aj u kanë. Duke që, Edhe fjallë pak u kanë. Po kanë atë qëllu në këto grase. që dhe dhe vlla, apet kjo e jemja bile ka një herë, fol, po nolët, edhe kthehet i bje pishmonit. Shpijës pja More. shtim flakën, vallahi. More, Pej po mëdhimet edhe nona, i ka bo do vjete. valla që besa mirë ki. Edhe s'po morët edhe ajo. Edhe mi duru këto dyja. Pa duruhen këtu. Ja, vështirë. Valla ja valla. valla, valla. I poshtë bele i, që, kitë shinë, kitë borë, i shikon të qitë me grën tem në fli. Po, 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 Vallaj, po. qatë herë. Nëse aja jo të le t'i bë punë të të mrena, po, mo dhe vëlloj nona. Ja, Boll dhe kishe mo u gëzu dhe kur u vallahi. Kur u martove ti, e, u martova unë, u gëzu kishe, u bo me dy reja, ama që, Zoti e baft hajt, vlla. po pa djova. Edhe se më të ditë shme lidh këtë punë heq. Vallaj, Edhe valla. se kom qu që tre muj të vetë. Na shte edhe u mërzit, nuk pe di. Allah pa gabim, valla. Po Jalla, thua? pa- Jalla, po, normal, edhe unë që të ditë, po ta me në lloj me që temën të të vetë, po, Ja, ja, të dyja s'pi qojme një herë, na me lanë nanën vetë. Le tash. tonën ti ma vonë, unë e pëlqej temën, ta Ah. nash nash mas naj ditë, i vjera një tonës, haj se. Po sa ti po sa- thue para me shku e jot, ja? Po vllave, mos e maj vogël, ma është jas ma mirë me që une, ta në mas naj ditë ku dje, Po, që po, dhe që se tonën, Tre muj s'ka shku e shtynë edhe një një muj Ash. edhe Aj, ba, se se edhe ba- ftaft u ba tash. taf, taf, tash edhe bora, Ja, po tyve, sa ma shumë ti rish hazër, ma keqëm. ja, ma keqe, ma keqe, ma keqe. Se vëlloj, Ja, vëshë ma keq vetëm, s'ka ku shkon, boni, bo. boni qëlloj në gjallë, teha. U boni qëlloj në gjarpën, Hmm. ha. Ja, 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 E të jo ma mirë mi nejt hazër ma herët. ja, ja. Se unë ja kom unë të sejtem, si kom thonë jo 2-3 ditë. Rënë, qështo ja kom nali, kom thonë qështo, qështo. Që do me nejt, bojrëm. Ama valla këto zot shpije mu bo, jo valla. Se babë e babgjysh, nuk ka mujtë kush m'ja lujt llafin. Ja, ja, këto po dojnë me çu kry, këto E, si jo. gjarpën janë. Ja, valla, këto Dyja të na tjera. këna knu si halo. Ja, ja, këna knu se veç. Ja, valla, pulat, Po tutna Kena se veç pe më marrin po dur këtu, na i ka. Ka gjë jem të tut. Ja me vlla, mos u bë marak. Vlla mos u bë marak. Ah, gruja Veç, fles, veç, mor vlla. ngreja frenat pak edhe Po, po, sa ma, sa ma nervoz. Hiç mos jep qireve, hiç mos E. se ta shohin që nervoz. Unë ja rasa një shapullët. I mshova. Po s'dia gabova. Jo, dhe s'pas e gabu hiç. Ja se lëp ke Po grush mirë mira. pas ke po. Ja. Se gruja nuk nuk kanë kon badjava. Gruja do dajak. Hmm. Veç Ka dajak. dajak i pi xhenetit ka dalë. E vallai veç dajak i qinol aty. Do, do. Së më shtalet ajo. Jo, vallahi jo. Vede, vede me mungu me vlla. Hmm. Ti një shoplok. Po është mirë pak më shpeshtu që të shoploka Po se. thua. Se si t'janë nisë me që kryje, vallai, o problem e ultën atë. Ja, me saba, si t'ja nis te, kur shkon su me fjet. Laka, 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 laka. Veç tu fut, veç tu ankurre. Valla dhe vlla zotit një Se mos. po foli me ty si vlla, se vallahi. Valla edhe të një Ball mos zotit. shtira me u qel me dikan me fol. Jo, jo. po. Ball halli ma na ka ra. Është, është edhe keq be vlla, nesër mas nesër vin këshia. Vjen një mek. Një mek vje, që ajo. Ta qëtë Një- ftyrën e zez, pa, pa, pa. Pa zë ma keq. Shana që atëherë na gjon, Sprava zot, vallahi. Nuk e di. po ti mira Po pas ke inshallah bo. me hajre fundit. Go më vlla, mira pas ke bo ti. Vesh qështo. Po, Sa po, jo, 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 së Bani pështa Allahu i lirin, aja. Ja. Hajt, hajt. Se non, ta pruna Valbonën. Po, po, shqyqyr që e prune. Ti, shka ke, ka ke, a? Që që të pari, valla. Qysh më është që të pari? Po, dhe. Pikurit këtu për të. Shka me kallëzu? Fol moj. Shka ke që ajo që ta filgjona që shtu për toke, shka që që ta potira që Vesh kenë. me ty po du me fol. A ban? Jo, nuk po bën, edhe po, shka i ke thonë kësojna, thuju me Po dhe s'po mu. du me fol në sy të kësajna. E ti? Që Pikurit. Spica. Jo, hiq mos i merr spicat. A di që flijen e kena atje, shkru më bo. Ke ardhë këtu pari edhe, unë të kom thonë kthev më njerë. Po se ka marak mu përzim punë tuja për që ato. Moj jam Se ka menën kjo të buka. Te buka, a pak o të të bo buka? A penin. A që po qepi marrë që ta spica, ta na po shkëti të flija. A ne ani veç, mos u vëna. Shka i ki punë? Qysh ka i kam punë, katastrofë. Për shka qysh kam po i ban pas poter? punë? Nuk po baj poter, unë, po ma hini, ma mshoj. Kush ta mshoj? Burri jem, kush ka ma mshu djalët? Po për shka ta mshoj, pse e prune punën ti? Allah hile, unë e pe bi punën, ha? Që Ja. sa s'm keni qutet shtëpisë teme, që sa si, si kum pa ata që tre muj, unë kam marrë malli, as njani nuk qohet me thonë që shkot ata. Ani, duhet me të mirë pak mu sjellë, mi bo punë. Bo me të mirë po sillna, po s'po merrni vesh. Me lonë ven, me të kop, me të qu. Qysh me lanë vend që tre muj s'm keni qu? Mërë edhe tre kanë mu bo, e gjashtë kanë mu bo, s'ki me shku, që tu ki me nejtën. Jo, ti mu po më kallzon, a ka me shku, as ka Ta me shku, shomi. aq. A ti, Aj, ana, se e shomi. kur të tham unë e ki me shku. Jo, unë që tash i marr kufirat edhe heci ketë edhe kurs. A, në gjeq ma mirë, hiq mos u nal. Hm. Hajtë pjeke ma shpejt edhe shko që... Folni moj folni, se shka pi ju bëj. Jo, si, jam, si e të më bo, kur gjo, po veç të flija shkos. Edhe digjet atje të në mos kem shka hona. Unë e punë të mija pi bëj, unë e pi kry, po mu gjuni mu, i keni nervozat e juve. Shumë punë të mia E dy gjunë mu. speca. Shka ki Tani. moj, shka ki ti. Ku po të vret ty që a dy speca A a janë kanë katër? fjalë që kur të vi unë që të, ti me më trajtu si qikën tone. Po. A që ashtu? Po. Ti mu s'm ke trajtu si qikën tone, po ti ke shku e ke marrë këto, edhe non stop vish me këto po rrin, kjo po bëhet, kishe po ban diçka, as po qet kur gjo, as po ban kur gjo, po rrin dho mrena, kur gjo nuk po ban. hajrit teshat e tua i këqyr, oj bi, oj Se bi. teshat e mia paq Pa. si zoj valla. Po, teshat e dhe? mia boll mirë pi këqyri. Po. Edhe jo visht miat, po të krejt dhe pi loje pi e kurosi e pi ba. Ja ja heq mos ban me Se dorë. kishe pru jo. punën me të ra prona shkuar. Ja, ja, se kishe pru punën, po jo ishe qenë tegër, bre. Se s'pi mshon kësajna? Po shka mi mshu kësajna? Se Unë krejt s'kam punë punë ke me bën. to. Pa fjalë, pa kurgjo, pi kryn A punë. thash se shka s'm ka thonë, nija, penin me gojtë. Apo hec, bre? Apo hec ti? A peshe? Cila jena ma e madhe, a ti a une? O, s'më intereson mua ajo pjesë hiç O, zemër. kjo A nuk shpia ishte e të dyja, vojnon. Kjo nuk ishte në tokë të bukës, kjo s... Kallzoj. O, Ish ju mësu kallzoj të juve nëna edhe vet. pak, unë a jam tokë të bukës, a nuk jam, veç edhe pak. Bre, E këqyri. bre mësitin, mësitin ju kallë të ai, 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 shka me thonë, maj, maj, maj miri vend, plaka i dalë asaj shpije që ai mësit që ka ardhë në ka që tyje. Po pse më keni majt më që sa vjet? Po që? Për shka më keni majt? Po qysh mëre, Që 6 muaj s'më keni çu te shtëpisë teme. kishe po boshin sa Mos mëj? i rrit, mos i rrit, se që tre muj. Se Po, gjashtë muj, se tash qe. u bënën ty gjashtë muj. Që? Po, po syt mu kanë qërru, ti po shkojmë për ditë pishe. Ku moj njejt, ku shkoj, unë pa i kry punët e mia s'shkoj kur. Shuni, shuni, O, punë ti e keni tua. donë edhe A zonë beqet jashtë, a, a shka, apo dalone? Jo, jo, ti mund është me dala këto se A- qes jashtë. A, po, a? Ja, këto e kam unë për, Re, re, për shtëpi. Re, se që po shkoj te flija unë. Ku po e vëllit? Po hiq më mëjsojnë veç neve në... Hise kjo kështu? U, u, unë e thash, s'di shka i kofta ti mësiti që u kanë dasht me vetë çfarë babe ka, çfarë nëne ka, çfarë rrethi është, veç ka këqyrë që ashtu, edhe ky djali ju, ju qërru në syt. Çka ka tu i ka gro, me ditë kjo kryqe, ja, oj, të natë, gjaga, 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 gjaga. Po mos me hjekaj si kish rosh pu, po, po më do këtë pak e kam shu. Ah, Allah, Allah, me ka bo se kom qyrë të tjera. e, mirë ja ka bo. S'guxesha me i, ai kur o morë tur tu dal këtë më përmbledhë dhe mu, po thash, edhe të ma hikë, ndashtë. Ndashtë, ndashtë më, halal i koft. I jem Ismail kur, po, tash qatë nervoz, qatë pe përbi edhe one, sha me bo, jem mësu me përbi, po, kjo po get, nënë zveta, kush e mësoj kështu, qa e patëm taksirat, Aj, sat. Kjo lesës po dhe ke me të mirë, pas me të keq, asu. Jo, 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 kjo është veç qysh thot, Allah, Allah. Unë shkreta mund e isha me marrë me të mira, thash se shka s'më ka thonë. Po, po, të thot valla, po. Kjo, kur i ka thonë burrit vete, mu e, po, ty çka të ka, ty bile s'llogarit për njeri. Wasaj! Wasaj! O, hajde burëm. Pa i këto pare, o burë. I tres, hajde burëm, bre. Shka i si? Qysh je si A je? bërë fort, në, valla, Mirë si si jeti? Mirë, ha, si Ha ke mujt? Kadar, kadar. Hajde marrë për një zonë, vallahi të njërta që jete. Për me. Po, pasha Zot. Vallahi, po. Hajde him, hajde. Jo, jo se pas ke valla që të bëllë mirë, se se kam jetë me ne shumë, e që të punëshme, Jo mërë pas zjarë në është kallë mrena hina. fill, zotë do bereqet, të punëshme ka pak që të një pes lafe i kam, një farë muhabeti, Hajde, hajde kush. I dreza mujtë bre? Vallahi dikur ase. A je mirë si je? No, si je ti? Shaj keni punë? Mirë ne. Hajde kejt. Ketim, shnesh, rahat. Shka ki ti shka ka të përgut kështu? Vallahi bre, jom dal pak si me punë. Me punë? Po. Hajde, hajde kush. Në Qikën që e kam atje. E Po. din. Nuk e di shka punë aty në sa het që tre muj qikës më kam pru. Ti shkon koha e punës, e lavrës, e sonës, kisha thonë, nuk po kanë vakt. Atë punë, sa heqën kry. E jo marrë, me të lutë për rizat Zotit, me shku, me këshy shka ka e me pse s'ma bëqik. Jo marrë, me të lutë, se je konë mësit, e desha me cokot në qëtër derë, pa orë në herë të ti. E për që zërë jom ardhë, që se mund rriburë ma bo një argat, inshallah Zotit, në era në të respektat. Që të sas për diçka me thonë. Me shku me, pa besedu në herë me tyje, tha Shaban Rakim mos me bohët në farë bërllogi. Se ai nuk u konë mik i qitë poshtë, ma ka prunë, në muj, në dy javë. E të shëtë ranët, më hopën ketë, thash mush me shku, për hatër tem dhe për Zot Zotit, me ma bo një argat. Që kaq. O i drezbe. Dit janë për derë, shkojnë e vinë. Po. Tre muj ditë i kemi marrë, s'i kemi marrë, kanë ardhë, s'kanë ardhë, po... Po më çuditi qysh. I temelit i edhe ti me ardhë te une, pa ta çu asnjë fjalë, asnjë sen. Përpara me konë burrnia, kurse nuk bëjshin rahat i lëshejshin e, e çojke dikan e u deshke me ndërmjetësu dikush, amo diqysh. Talla ma pak këtë punë. Unë, do me thonë kështu. Ti je bo sebep ajo çika ra ty. Po. Ti e ke mësit. Po, qashtu është. Tash unë nuk pe di shka ka aty diçka i drejtë. Se përpara ma prunshin si shpesh. Po një ka pak llafe në aton këtona, po nuk i kom shti në vesh atë llafe se nuk i kom marak llafet, shka thënë hallki, po unë e veç deshta me shku ti me vet shka bo për këtë çikë, për shka për, për shka ne as me çu, as me, as me hiq. Bash hiq e kanë qitë, e kanë qitë kështu, për tu. Një prej dres, kjo shka je tu thonë ti është puna më e vogël që mundet me konë. Ishalla don zoti, ata janë mirë, janë rahat. Sa në me shku, edhe ata, kum shku dajma aty, më kanë bon nere, kanë konak, e kanë shpije, kanë plangë, kanë krejt vallahi, të të mirët e zotit i kanë. Po, kanë një herë i gojnë punë qashtu, nashta kanë pas naj punë ata. As ti s'i paske ra mas me shku hiq, as ai s'e paska pru. Une, kur e konë qika s'morë me herë këtë. Ti mo i din ato e rana po. që shënë. Ke qika nejti një javë. Edhe më çu, i kom gjitë kual, e kom çu qikën, qysh arane. Ata e pronën, unë e çova. Tash mo që tre muj, nuk i bin mas sa jetë, a ajo është gjallë ky mik, a ka dek ky mik, sot i që më konë bela unë me ta. Idris, a kish bo, mos me munu mu hiq, M'u çu me shku ti për qef në shpi. E me hi mrena, e me këshyrë. Ata kanë muhabet, kanë llaf. Se me shku unë, po shkoj, po të ne mos piget puna që... Besa sa e të mirë e ki. Që të ke fol me vend, po a mujna me ja bon dhe kështu. Pa po presme edhe një javë. Që s'ma bin qikën, tani shkoj me këshyrë me shka babon të Sa het mire qitë e renën, edhe mire pleshnuve, edhe pe lom qashtu me ma dhon izën. Iza pi zotit. Ajda. Ella vedjem shyqyr që erdhë se kur e kum kry këtë fli e te tash prit, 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 vallahi, shkoj vonë. Valla dhe jo lumshin durt. Ah, bre, nënë. Dhe erën e mirë e paska. A ne qysh ka ardhë dimri. Va, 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 va. Kom bo për qefi, qysh ki marak ti. Kom përzhit ka dal ka dal. Merre be daje se ty be unë nuk po muj me da. Daje qështu. Valbona, pe don ti? Ha, moj? Hajt daje, daje ti. Krejt punë ti ke bo dhe që to krye. Po ti njeri, qysh je? A je lodh? Allah e mirë. Ba, vëllai më lodh. Kur kum dal kum harru. Allah që dal kja fli për marak, jo lumshin durt e nuse. Po vallahi. Allah me nanën e kina ba me të dy durë. Se kjo Valbona ke pak pa qefe. Po, po. bile s'na sajdisi me naj kafe, naj sen, po. Ja, për pa qef pe di. Po shka me bo? Hajde, që si ona e këni qitë jo, dyja herën tjetër dhe ju një më në konata. Po, Qa e po. bo? Po ishalla, ishalla. Ishalla bën ma mirë konata. Se ja, s'mu të sa? Krejt, mos e... Po get një flam ju ka ra dyve. Vëlloj e ka renë, si tash ka dimri të ardhë, janë ato gripe. Po, Po pa qare me të ra flamat, rri të kafturin, nxeju, po të qel një derën të naftofu, ja, s'po muj, s'po Ja, asi. valla më i nonë, si mos... Bana i punë, se mos levreq, vallaj, ta në gjithë gripi. E, ku, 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 Aj se dru kena, mish kena, boll të të mirat e zotit i kim. Po, more që që Veç ta kemi shnetën e rahatijën, non. Veç ju po qa juve se... Kjo kishe po smu, në arre, e unë i bën një punë, e në fund, po më thëtë s'po po kurgjo. Po, hajde, më, më inu, se hajde se, hajde se lofët e juve nuk nalën, po ta hojmë da bok, na që shumë mas mirë se e pas ke i dysë këtë fli për marak. Hajde se ku shkojmë të udat kallëzoj kre, se s'di ti, se s'di ti kur s'dite. Në edhe kjo, vallaj, Po, po. Valla, Valla dhe kërë pas ka Mire prejte, valla. Merë në Jena munu ball. Merë se edhe ti je lodhë, valla. O, lum janë ona për juve, po. Gati mas po. Unë edhe s'guxoj fort me hongër, veç e di. Ai no, po dhënë po të thëmë plot herë. Tash i ki bo dy reja. Mos e që ma ti me bo flia, se që ki dy reja, herë njona qëtë, herë tjetra, ka shku ma koha jote. Mos e muno më vetën, tash ti rre si zoje shpijës. Kë kër shpinës, këto ti je, këtu kam i po këtë punë. Që ashtu po ju tha me dhënë po. Na, Se krejt bo, krejt bo, krejt bo. Na mirë të bo. Shnetën ta kemi rahat. Merre për vete nuse, merre, Se merre. më ti hapa. O, se s'ma din hallin. O, lëm jam për ti. Po, he, po. Ose tu! Ose! O, hajde bërë. A i këto pare, a burë? Hajde mëre, o, Idris, hajde. Shka i si? A mujte? Vallah, gjeti A je mirë si? A je mirë. Hajde bërëm, hajde. Hajde mëre. Idris, Fal. qysh jeni? Mirë. A jeni mirë? Vallah, e nam. Mirë. Shka ka nëse në thona, hajde Aj. shka po kallëzon. Me shnet mirë. Po me da gali njeri, me da derte, me da punë, dyshy, si, si jo fort mirë. Po gajlet e dynjos mos i merr, Idris, se. Jo, jo. Liro ka pake, shliro ka pake. Po deshke njeri mu ikë, po do sa nësën po ikëshe. A, s'un ik, valla. Po, Ki qef mu ikë, po s'po mëshë mu ikë. ja, s'un ik. E, unë sa het, apet jo marrë me punë. Te ti. Po, më ma bo halal se po të mënej shumë here. E kësë na jo marrë apet me qu të e miki se e pritëm një javë. Idris, me të thonë drejtën, kur të posh, më duke me qehre të mirë, thash, nështë nështë në, në laft mirë, ke ardhë ma prunë, po Vallohi, nuk ato më duk mirë. Po, ty je me si të kam edhe shoq, edhe katonor, edhe në rrit bashk, edhe e kom mësit, unë e kam për etmik një selam jetë. Që selam e kam. Këtu i shkruan ketë mikit. E ti ma bo halal, që po të mëna jone me ky këta mënet. O Idris be po S'jam mësu po unë me kësi sene Me këto letra, me këto sene Unë jam mësu, unë di që dohet fetvaja Në dhe në lobë në burni Me kësi s'jam mësu, po Po ja qovë që selam. Edhe ti mos i ndërmjesu, se edhe kur e ke marrë atë dorë nuse, ti e kom mësit. Nuk mujta me gjetë burrë ma, ma të ngohë se ti edhe të bona kabull ti me shku. O Idris be Unë Për këtë punë jam kona më në gji edhe dorën kur e kom qu, kur e kom marrë, kur e kom qu, po unë e kom lidhë me qasijën. T'juvën me agronin. Po unë s'kom pas në farë marrëveshje që me thonë, a bon, a s'bon, rahat, i di këto sene që Ja, shkojnë ja. mirë. Dhe që sikur po më ngushton. Ti e kon fjallë mirë edhe për mu, edhe për ato. Më ke besu në mue, ti je bo sebep, e ke qitë qikën teme në atë vend. Se unë s'e kom njoftë atë me. Po dy qysh po më duket tu dallashit rane, sa het. E pritëm një javë, e patëm bisedën para një një javë. Po. Para një javë ndeshta me çu. Po e lam që ta pritëm edhe një një javë mos po bëhet diçka. Vallohi po të kallzoj ka gjë jo mërzi për atë. Ka gjë mërzi për atë çik. Qashtu është, kur po thu ti, po Thash mos ka livrit naj sen mrena një javës, a mos ka çu naj selam, as hiç një kurgjo, kurgjo, kurgjo. Valla bila sot e ai ardhë më veç që një javë, se i lam fjalët. Mas një jave, ai që tre muj, as ardhë, as shku s'kam. E që ato deshta me të bo ama në gji, po ma bo hallall se po të mënej. Ishalla të kthej për të mirë. Idriz, unë argatin ta kam borxh edhe ma ki. Unë argatin kam me ta bo, kam u munue me shku edhe një herë me folë. Me atë djalë, me atë shpia, e shpia konë e temelit fort, po të thëmë këto, po nashta po mujka me dalë djemë mos me go ka janë, ka është e kotila e pleqve, nashta është qashtu, po unë argatin kam me ta bo, kam me çu deri në skajt këtë punë. Që ta manet ta pruna, apo me pizën? Iza pizotit, po të di qysh sa herë për gut, bre qysh të? Këse unë e kam për gut. Se qashtu më puna. Po ma bo hallall e izën ma vonë. Hallall të koftë, kat me kat, iza pizotit, të unë kam me ta bo argatin qysh do. Ishalla me hajr. Hajde, hajde. Qika, ku met me qaj baba ju? Valloj bre non dul shpejt, nuk kallzoj. As ka hongër, as ka pi as. Non se di ku shkaj, po diçka e përmeni një shoq gjithë vetin. A mos se ku po shka nuk na kallzoj. Veç se dul pak si me hy gjumë. S'mu dok puna shumë mirë non. Mos ka shku te qe qikë? Nuk e di, s'ka kallzu kurgjo, s'e di. Pa i tha dhe me shku, ju marr juve. Po qashtu tha veç nëse e ka ndrru menën tash. Bash marak më ka bo. Jo bre non edhe ti po bosh marak për krejt. Hajde non, se ku me di ti ka pas punë të veta, ka dalë. Pa një bi ishalla qashtu qysh po thoni jo është, po, s'po ma merr menja. Nuk ka na i na kish kallzu. Po bre motër, po. Po nashta veç për qef po dalë me atë shokën edhe. Po dhe po se na po fulmi nëse ti e të na hajt. Burra s'kan qef këto muhabete, po Po s'kan me na qef, po shka me bo. Po ishalla i bi nimi mire, pujna mirë diçka. O, bi, ka erdhe moj? Oj, no, qysh je? Mujte, qysh je, mirë, qysh je? Që mirë. Motër, a mujte, qysh je? A je mirë? Që ti? Motër, a më mirë dhe, qysh je? Ka erdhe? Vetë. Qysh mi vetë? Gjata qenë veta? Vetë erdha, no. Se s'po muj ma. Po jeni mirë, rahat? Jo, valla. Pse? U qika ja. Qa ki moj? Garri. Pse moj bi kështu me mu? Nuk e di. E në Nuk më mërzitet për trajtoj ty. mirë hiç. Hale bebi ti do të me nejt pak ma orte, pak ma se se gjinë në ujtë si një. Unë s'kthehna mo në shtëpi. Po, që kam po, do të me shku qysh, më na kesh këtë hallë, kështë ta kanë shu qikën, Jo, s'ban. po s'më qani mo, për zotin. Jo, qika jam, jo, se ki me shku, hajt të shu. Po, për zotin, e Se na babën e ki drejtën baba. Po s'më ktheni mo, për zotin. Qëre, në ngë nonën. Krejt qështu, na kena hjek. Do të me mshel gojën edhe me, me punu sa të mush. Sa mos mush, s'munësh dhe kur gjë. Sa më tre pa kur gjë. Po më ka rrep, ka sot. Jam ke kthy fjalën është e bi. Po normal, e nënë që ja kom kthy fjalën, se s'muj me duru që ashtu se nuk jam mësu nuk që ban, ashtu. nuk ban, e qika jem, nuk ban. Nuk ban. Unë s'po du me mu kthy ma. Që edhe baba e të bo marak që s'di sa mujna kem të folë për ty. Po dul, se di ku dul. Nuk do të me ngri kryet. S'po muj bre. O motër, shumë më s'kaj, po kallzona, çka ka bo vaki? O bre motër, që tre muj ditë s'më kanë pru te jo. Krejt senet po më shtin mi bo, veç po më bërtasin, po më rrehin, nuk pe di as çka kanë, ata s'ishin, s'ishin njerëz të mirë. Marina, ata i kena di që janë njerëz të mirë, qysh me ta bo kështu? Jo, vallaj, s'ishin njerëz të mirë, çka s'janë tu më bo, edhe për qato s'po më shkohet ma qaty, unë, unë nuk shkoj ma qaty. Shkon që kem, shkon, Unë shkon. Shuni jo, shuni se të të me shku. Jo, nuk shkoj ma. Nëse e ke kthy fjalën, nuk ban. Po normal, jo nanë që ja kum kthy fjalën. Nuk ban për që kem se baba është, Oj non, a me t'hyp kejt për mi kryja? Jo, jo, po e kum di që tre muj për katër hine nuk erdhe. Po, po s'më kanë pru, vet erdha. Qysh me ja ditën ata Vet, që ke valla dalë? qashtu nëpër male, nëpër male tu hec erdha. A se din ata heqa? Jo. Po nuk ban e bi. Boll mirë ja pas ke bo. Po, mos unë e mo kujtojnë nuk ata. kthehna. Mama e mos ishte një çikën ashtu? Jo, non, jo, se ata kujtojnë që s'ka vlla, s'ka kush i del zot, po babën e ka. Po babën e na jena. E ku baba, unë po du me fol me babën. Baba Tash kthehet. ka dalë kjo tha po shkoj te një shok. Edhe unë e veta që tash. Mos ka shku te na. Një ditë e bënëm. Jo, oj motër, ka dalë për punë të veta, e ti mos u ban marak. Oj bi, do të me dëru. Ama din çfarë flakareshi ma ka hi. Po ku ke e kunota, e, se poshtë dhe atë kunotën ty që punon? Po çfarë kunate më ajo me gjithë po pret, me më po të keq mu. Qysh mi pa? Pasha zotin, veç, veç me ato po rren ona, veç me ato po rren. Mu, këtë senet të mshtin mi bo, ato kur gjajo rren do me burrin e vet. Ai që ka jam e shatë bën, ajo ti dush me bën. Po qysh me në shatë bën ajo Ani edhe mo ti dush me burrit m'ja bo. kthy fjalën, a jetin men. Po, ja kthej Vjerës. valla. Po i pse mos m'ja kthy valla, mi lanë me më hy për mi kryja. Po nuk ban e që ka jeme, nuk ban. E di që kemi bo thmi nesra edhe O, të na... zoti na rujt, unë e fmina të shpia, korreq. Qysh jo, moj? Korreq, sa të kam hymën, unë e Ani të s'kthejna pa, në moj? shpi. Korr. Boll mirë e ka valla. Jo. Qëri ju dyja shuni, pëshin e gojnë, se edhe nesra keni martu sikur kjo. Po i Dhe non, du po, të mi fol kësajna. Qysh po? po kjo e vogël nuk është oj non. Asoj kunotës ves po guxojnë mi bozo se e loqkën Guxon, guxon, po aja, Zo, valla, s'po aja guxon me punon. bo. Aja punon Po edhe qysh ti. më ajo punon, unë myta tu punoj non, po shkaj tu thonë. Po dhe ti punon e bi, po shkoj, shka të bën e, e bën edhe ti. Po e ditë që unë e kitë punë të shpis i kry. Që që kem, vjen baba, folmi me babën edhe me ata. Mirë të vesh baba me ta, a qështu nuk ban me Unë e bën. mo në atë shpi nuk kthejna dhe kjo është e kryme. Po ngë më i nonën shkam Jo, të no, thonë. nuk po të ngoj valloj se boll të ju ngu juve, qështu senet jam ti përjetu. Po aja më edhe aja ban nashta qështu si t'ja, po aja hanë të njohun. Po jo, po normal që janë dynjon se ato pe këqyrin si si drita. Edhe ty të këqyrin, e Jo, di. valla s'po më Qyre, këqyrin. baba mirët vesh, mos ki gole. Une, a mirët vesh baba, s'mirët mu nuk të më interesu. Unë në atë shpi mo nuk kthejna. Edhe që, kjo, që to po ta them ty, motrave e krejtve. Edhe babës kam ja thonë, unë në atë shpi nuk kthejna kurr mo. Jo, që kem e ki më kthy, po mirë me vesh me fjalë. Edhe me Qysh ki ata, më marrë edhe vesh me edhe fjalën, na. nana, ata njerëz të pa marrën vesh. Mos u got një herë, ka dole. As po të dhimna aty non heq, Po po ma qysh me bajnë sëmëri, qysh me to, a, së si e du ata? qysh pra po do me më shti mu kthy? Po si du ata ma shumë se ty e. E qysh pra po do me më Nuk shti po mu du me kthy? hinë gojt hujti. Po le me non gojt e uja, po është zotin këqyre qikën tonë ti. Ma më i bi mos na i plas zemrën, ma se këqyr me këtë punë. Heq me se ki gole. Oj motër fol na i sen. Jo, non, jo, unë jam me motrën, motra e ka me drejt, nuk ka nevoj një herë mu kthy. Mos ja kam bo një herë qështu, ja bojnë çdo herë. Po. Ma edhe na kena Kjo faj. shtëpia e kokë që s'kena shku. Jashtë nuk met, në shtëpi të vetën është. Na i bi këshe po të bin. Po ata s'përën heq, Heq na, as- he- hajt na me ordh, thesha pe prishmi. A di shka më tha venin. ajo? Nona, tha, ti tha jo tre muj, po gjash muj s'ki me shku. Po ato na se vetmi, se na s'kena shit. Po se vetmi, po as një orë me marrë, as kur gjojnë, non. Me gro Po desh s'kena me orë punë. nëpër male me orë vetë. Gënë, onën. Na me gro s'kena punë, burrat mirën vesh. Unë në atë shtëpi mo non nuk kthejna dhe u kry muhabeti. Ti me me Nuk du burrin me tanë, si diskutu mos ta ma. qesh mirë. No, nalo edhe ti le qetësohet. S'du mër me atë njëri tegër me qunë e mirë, heq, u s'du syt m'ja po mo. A merr vesh ti, s'du syt m'ja po. Ma më i bi, ma se na plase, sot rahatum këshe, gjinja mirë. A moj non, më kon gjinja mirë, a bo tre muj mos me lon marrë me po familjen. Jo, për tre muj e, e kena po edhe na, Po, E qysh pra po më thesha, thotë po pra po stan, thesha shkojna, shkojna, aja po shkon. Ja që na stavin ata, ja pres me udhën. Nuk e di, vëlloj, bi, inshallah, bëhet mirë. Unë e mo në atë shpi nuk kthehna, unë kry ma. Vje baba mirë është vesh. O, Agron! Hajde bujrum. Agron! Hajde. Hajde më rëksajde. Po, po, hajde, mirë se erdhe. Po, mirë se u gjeta. A mujte? Që ka ta dole? Si je? Një që si je? Mirë, në më Hajde bujrum ulu. Eh, a mund dole ti? Që ka dole, në? A jeni mirë? Mirë, jo qysh jeni? Krejt rahat, shnoshe. Qysh keni kapërcy? Ai po kalojmë diqysh. A jeni mirë? Mirë, mirë që. Dy allek për shtim diqysh. Po ju? Mirë. Me familje me tonë. E kapërcejmë këtë pa. Me rob, me krejt mirë. Mirë jem shtash këtë sahat. Shyqyr prej Zotit. Po, çfarë e mire të ka pru o Sahit? A ki naj hall a, naj dert a, naj selam a. Agron, ti e din se unë në këtë shpi, ndajmë për të mira kom ardhë, për punë të mira kom ardhë. Gjithë, e di. Po, kësaj here jam ardhë pak me punë pak ma ndryshe. Hajde për hajr koftë. Idrizi më ka bo amanetxhi me ardhën këtu te ti. Masi unë jam konë edhe mësit, ti di që jam konë edhe mësit, po dishka më ka thonë nuk o të hez dishka, begi më të ishë bo kohë që si që konë ti ashtë misht, pa sa të rabë se kështë afru aty edhe. Pa Idrizi o burrë i mirë, bre, po i. Edhe na këtu i kemi do rene, do halle kemi pase. Na shkoj vera të punu nëpër are edhe Fort se kemi pas renet bash këtë ditë me ardh na. Po nejse po ti mirë ke bo që ke ardhë. Agron, unë këtë muhabet e, e shtera me me Idrizin se unë e di kur është vakti i bijave, kur është po. tani me shku, me çu jo, e me kthy ata, e me marrë, po këto nërmjet zatë diçka se poshtë në rregull diçka që Shumë kohë tha s'janë kanë as ka lujt kërkush as. Kqyre Sahit, ti je mik i vjetër i shpijës tonë, babë e babgjysh na kina pas hinë e dalë me juve, plus i kom si ti jemi, edhe unë duhet m'u çelë me ty, se dhe unë prej të mirave nuk e kom lanë grunë teme me shku atje. Sa e pillaçkës, ka gjasi të madhe ka. S'di me nderu as nanë, as vlla, as kunat. Secila shpi ka do rene, o vlla. A qashtu? Agron. Këtë gratë kanë laçka. S'kan pas faj që kanë thonë gratë i kanë i kanë i kanë flokët e gata e mendtë e shkurta, po llaç kanë këtë, po duhet pak me me gjet atë at midisin atë. Midisin, po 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 do kanë kanar pak. Kjo e jemja s'ka kanar. Do me thonë unë. Hmm. Do me thonë. Vallahi do me thonë. I paska go pak kjo punë. Idrizi që paska paska ardhë te unë që e qiri këtë muhabet se këtu diçka paska po. S'është koxha dhe lehtë vallahi. Po Idrizi a burrë i mirë. Fjalë ka pak. Po robi Idrizi nuk e ka fort në terezi. Ai na po po mundohemi po ja bojmë edhe na hizmetin e po janë do do far. Agron. Këto sene kanë ndodhë dhe janë bo e bohen gjithkon e mujnë mu razit e mujnë mos mu razit heq e mund me bon fjalë njeri me grue, me babe, vjen rani ka njëra qashtu, po... Po bre burrë, po e kemi një, një farë ftyre dhe na. Gjaki po nxehet shpejt. Po kanë ardhur kohë të vështira tash. Agron, gjaku nuk nxehet në gru. More unë e kam llafin për nanën tem, që s'ma neron e s'ma bën hesap. Se se për vetë unë e di çka bëj unë. Qaty o muhabeti. Unë me thonë drejtën. Menova krejt diçka shtë të po tash nërmjet fjalëve. Jo, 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 na po bëj muhabet tash, ai. Njerëz jemi edhe na, me, me mujt me arrit një farë, me ia vnu kapakin kësaj pune. Sa het ti për këtë punë, fol shtirë. Me mu i ki letrat çelë. More unë shlirë jam marrë me fol, po diqysh gjeta ty vetë këtu e ku i ki robt e ku është nona, ku është gruja, ku janë robt. Po nana janë tu punu atje jashtë, të punët e dimnit i kanë do, po robin nuk e kam n'shpi une. Qysh? Gruja jem nuk ka n'shpi, Po. sa het. Ku a gruja? Gruja ka shku te të vet, qysh jam te pa unë. E ke qu? Pa iz, pa i kallzu kërkuj. Ka E një dalë, të ditë këto. Po po, vet ka dalë. Agron ma të mirë. Shkejt më thonë, se këtu janë fjalë të mëdhaja. Ja, të mëdhaja, po janë sakta këto fjalë që po t'i them. Agron këtu janë të sakta, po robi me dalë, pa izë burrit, e me shku te nonat e shpia, kjo nuk është punë e vogël. Se aty është muhabeti Sait Aga. Qëtu ka dalë marrja ma e madhe, po më duket mu. Gruja më ka dalë pa izë. Bile t'i kish thonë nanës tem naj llaf. Pa e ka shku. Agron. Ngom. Fol. Unë erdha për krejt tjetër sen, e tash më duhet diçka krejt tjetër sen. Se unë e kam një e kam një selam që më ka dhonë Idrizi me ta përcjell ty. Për hajr koft. Edhe atë selam më ka shkrua që thash që kjo është selami që ta ka përcjell, po mu me më dhonë izën, unë do të qona, e ti të në masën e merre me këto. E kam rritur vajzën me mund dhe sakrificë. Jam kujdesur për të më shumë se për dritën e syve të mi. Kurrë nuk e kam lënduar. Ajo është lumturia ime, më e shtrejta ime. Ajo është frymarrja ime. Andaj, po bekoj dashurinë tuaj me premtimin e lumturisë. Tani, është përgjegjësia jote të bësh të lumtur gjatë rrugës që keni vendosur ta ndani së bashku. Gjatë jetës mund të keni sfida dhe mospajtime, por kështu e ka jeta. Nëse vërtet e doni njëri-tjetrin, do të kaloni çdo sfidë. Por nëse nuk ka kthim mbrapa, në rastin më të keq, Të lutem, ktheje te unë, në shtëpinë e saj të përjetshme. Mos e dhuno kurrë vajzën time, mos e godit zemrën time, dashurinë time, ama vlerësoje atë. Unë nuk ta thërras Hyshmetin, unë nuk t'i thërras pleshnart, Unë ta nxjerr shpirtin me dy durt e mia. Me dur, sepse kështu duhet të të dalë shpirti. Të kesh kohë të mendosh se si e ke trajtuar e lënduar vogëlushen time. Nuk e di nëse i beson këto që të thashë, ose jo. Por dije që unë e mbaj fjalën. Dhe e mbaj secilin premtim që ta kam dhënë. E në një puna dhe molla, ta qërojnë një se t'u ka tha fyti. Po e valla bash mirë e bën. Je lodhë. Që gjithë këto molla që janë, kur s'na shkon menja me marrë me, me hangër në një. Qe, po shyqyr që jam ki mu, më bjen në men. Po, shyqyr të pash, se mos metsha pa juve. Shyqyr që të kemi, nonë, inshallah me shënet. Inshallah, inshallah. Po do djem ku metën me gru? O, nonë, A s'pe din, a? Po s'po i shoh që s'di sa në shpi s'janë, edhe aja nuk e di ka është, atë ku është nusja. Ajo ik. Kush? Nusja o shku. Pi kurit? O shku më aja, apet, apet o rrok me burrë t'vet. O, ku, ku për Burrat kanë dalë me lyp. Jo, se dhe që ta që s'janë ardhë ajo, ku me ditë ku është, ajo u dalë. Ja, copa janë ba apet. Ajo kishe me ty u rahatu, ti je shku ajo u kap me burrë t'vetin, qëlloi edhe ky jemi këtu, e rrapa plasi derën dol. Hu, ku qyqe, po si shkon aja për për derë të huj? Prit Agroni që po qohet me dal me lyp, s'u qu. I thash tash, o ti njeri, fol me vlla tanin tash se qështu me dal gruja nuk ka mirë. Ku, ku për neve punën që ne paska Në nxim gaj edhe ky, tani mor edhe Agronin e ka gjej foli vallaj. E dolën me lyp vallaj te kit vakt hala s'kan ardhë. Ja, që ta s'pe ditënë. Ku, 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 po aja si shkon as për, për derë të huj, as për kurgjo hiq. Mjera nëna vet, që e kanë qitë në derë të huj. Vallaj, nanën boll të mirë e ka. E boll i fol, e di. Oj bi. Fjalë të mira kanë thonë për to, po Oj bi, tashti... na, na robin e kena marrë, se nanën s'e kena marrë, motrat e vllavin, po robin s'e kishin pas, këto. E çka kanë faj? Nana s'ka faj. Një pak Se çka ka kujtu ajo, unë nuk e di. Nuse Ja. jam edhe vetë, po Va, va, va. vallaj, unë me bo qështu ata të mitë, kryt në sakic ma qesin. Po ka gjetë ajo ven mu kthy apet të me shku se s'kish guxu me livrit. Sa herë na kanë vikate, na kanë rreh burrat e na kanë maltretu, po s'kena guxu me bo llaf. Aja më një herë ka për, për një shuplak që ja ka dhonën. Vallaj, unë për veti s'pe bi punën as për shuplak, as për bërtim. Po jo de? Pa jo, nuk e di ajo ish mësu qështu, se... Aja soll me musha baj këtu folën. Vallaj, nonën e thash se ajo të ngan ty edin, pak a di ti, dhe ma Ja. qene, të ka si vend nonës, se... E bijet edhe hatrin, pa menon që pja dojnë atë keqën, se dhe unë i kom fol, po vallaj s'po ngajke ajo. Jo, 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 s'po ditke as kush është vjehra, kunata, kunata, heq, heq, veç vetë po dojke. Kryt e kish, Allah, Allah. Unë e di që me bo mi shku babës tem, qysh i ka shku kjo, unë pos në qefin isha kthy, se s'më kishin lanë ven kërkun. Unë për veti s'guxoj. Me Po edhe ky njeri jem, ky ndoshta edhe është ma i urtë, s'po di. Merr edhe ti nej trumull, se koka e mirë shumë. Të boft mirë, e nanë, po. U shka më kallxove moj gru. Allah. Po be po, unë e posha ditë mo që qitëm flinë, që që e hangrëm. Gjithë ditën u pjekum, si thojnë sa në zjarm, aja lang, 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 këtu bajke po tërë. Vallai unë e thash një herë mos ka mos a me barë, e pak a dino ma nervoze, ha të le, po kjo as me barë ju, as telashe s'ka, po thot po mi leni mu krejt, vallai, non s'jem t'ja lanë. Po shka po muj mi nimu, pi nimoj. Po, po gezër dhe s'ja do punën, në pak ma demel. Te shpia me motra, kallaballik, mësu m'ja bo njona tjetrës punë. Është edhe ja kanë mshef punë ato motrat e veta, ma të zoja. Ka prit edhe unë e ballë, valla ja kom mshef. Ku, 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 ku. O, hajde ti njeri. Oh. A mujte? A mujte o bir? Jo në me nejt, po, po. Po ku ki o bir? Shka ka ke lodhë kështu, a ka hica? Po, më i nonë. He? S'ka rahat i kërkojnë, e nonë. Badihava, del diçka. Ha? Badihava, veç më tranu. E poshat kunatën edhe vllavin të rrok. Mos do ma keq tash puna nina kujshia. Vllavin ma e posh. Një flakaresh ja dha, aja ja nisi me kajt, edhe dolte nalt. Shkoj vllavi për mas edhe aj, dej dikon... Ka, ka dolera, ka shkuna. Ha, me nalt. U vësë nalt. Po, a? Zera mor malin, e morën të dytë malin edhe hajt. Mos do ma keq. Inshallah s'na ka një kërkush në bërë se... Se di, vëllai, ko se ka po zanat këtë të na me që u krye nusja. Jo, jo, Se vëlla. ban vaki që kjo në shpi tonë, po zërë ka qëllu e vllavi urt, po dhe aja i shkon si suza, nuk jam të ditun asek. Jo, jo, ja, ma, ma soj suz edhe një se kish bo nona. mo. Ja. A kini në herë llafin që se në? A kini në herë t'i thonë i kojna në sen? Jo, shyqyr. Po për që të haka ja theke, me, me këto peqon mire me mu jo, s'po dëni me më po. Po ku më mujtë mi folën kësa në që i kish morë mollat, honon se të ka tërë goja të haje një tromolle, një dishka e. O, badihava, nuk, na, nuk kanë thonë. Gruja e mirë të bën shpi, gruja e keqe të qet fare. Edhe qaj vllavi jem. S'di as ku met, hupi me gjithë to. Bë dhe lypa tash dole edhe të rrubele. E, që që unë një herë. Valla ata u përhanën të dytë, nuk e di. Unë u tuta shumë. Boll e luta këto thash del një herë këqyre, se s'ban qysh del gruja burrit ashtu. Oh, moj bi. Vakt e pa vakt si e përhant. I Këtë keqe, katuni me kesh me neve. i keqe më stroft hise. Valla po. Po, se tashti po duhet me hjek edhe djali se s'o kon, djali jem qështu, Agronja, kush o kon ma i urtë e ma i sjellshëm, po gruja keqe të qet në belo. E non, kjo që është qika streti, nuk ban, e ke pa e kqyr venin e vet, e kqyr udhën e vet, kurkuna nuk ja zë në udhën. A një llaf kesh nuk dhe m'ja thonë dikojna. Po. E aja i ka me motra, e qysh janë rrit, fukarallakin ketë, e me orë me që kry këto, më bo, më bo këto, nuk jam të ditë, as nuk jam të mujtë as me fol. Më dhimë që ke vllavi jem. Po, dhe Jo, po. vetë nuk po duash me hongër. Po më dhimë që ke vllavi jem. As, qik. Se nuk, nuk kam thonë badjova. Kryet, se ka puqa ka sa dush. Po, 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 po të bën me behan, o bir, po të bën me behan, qik presnjoki, se me kon qik shpjaniki e s'kish ba ashtu, e djali. Po. Mërë na morë në qofë që i mësiti. Se i besonëm shumë. Theke ja, ja boba për një, ja... Po. Ja mësiti s'ka faj. Po ja, Si ti njejt na ka qitë neve të dyja, si mu si ato. Mos ja le faj mësitit. S'ka faj mësiti, pse ajo është e përhant ku ka faj. Tja ti çfarë nane, çfarë babe ka. Po e di, më nuk se di, po e ki po... E, një katon i përmenin për të mirë. Po tash ti, qëllon bre ka një? O i bi. Unë e boll jam munu, e me të mirë, e i kom fol, e i kom thonë qyre qysh unë e bëj e ti e bashk, unë e thom, kom thonë kur problem s'po kam, kur fjalë s'po kam, po ma bëj ki ty po dojnë, mu s'po m'dojnë. Po nuk ka bre se dashnia është e njejtë bre, njejtë është nuse ti, nuse one, s'kanë qysh me na dash ty ma shumë, mu ma pak. Po, po, ti po qohesh kur po kënon kënusi. Aja po flet deri vonë, tana valla s'po më dojnë. Po. Jo me një ata, ajo thot, unë po qona pi bëj kejt, ti s'po bo kurgjo. Unë e dur të mbrëm i kesha, tu që të flit e ke s'je tu bo kurgjo. Be po. aty i t'erdha pjeka speca, prap më tha s'je tu bo kurgjo. E ta shka me ba unë. Veç edhe të ushqejsha si fmi. Më zë ma keq, që kena po një vaki, me na ik, nuse pi shpijës. More zotit me një dikush, me një meqt. Jo, meqt kanë me një, po s'kem shka me bo taksirat, ko ka konë në foka jonë, te qëtu. Mo s'kem shka me bo. Tu shku të mush uj, ajo burri Andreqi me uj mrena, me krejt edhe apet e pak nasht. Namin të ki kini bo, sen të ki so kjo. Jo, Allah, nuk po di, nuk po di. Zoti e bëft hajr, edhe s'kem shka me bo. A e ka një shumë? A gjeke pa gjeke? Ka shure me me shirë. Tash, që të qysh... A di sa mu kujtu? Që për me dal, për me dal, Ua! Se mora pa ajo është e para i motër, ai gru. Dhe i supet ta hanë juj. Vazhdo. Valla dhe pas ke i gjithë këtë fli, duke. Ai kret! Që tu kape? Që tu, vazhdo. Këto lemë pra pasken. Të ruje. Ma ka i në shpull, sy xixa mi ka qitë. Ani, ta ka i një shpull, që të të bo? Që të xixa ka më thonë. Kaj, Nona që shtë na thëshin, zban me flor, zban me po, zban me një. Po ani për shka një ere vjeti ti re, hajt. Sa ke bëja zemine. Kam të një gatë. Sa më të një gatë, apet të shë. Ti du të mi shku për masa, së ne me modhë është. Po jo, jo, e unë jam. A dhe me modhë ti këtë tu, këtë.